përshëndet këtë familjen edhe motrës të dëshironë në gjithë të mirë dhe të rasikim edhe për pashotën e vetë në vadë dhe më shikim e no Pashtër Soni për blanë homëzën edhe kunatën e vadë dhe të rëtë panëshin Pashtu edhe papa Shela për vajzën e vetën e vadë dhe përshëndet e vodrin homëzën E edhe me dhe të rohë Pashtu në për 4 mipat Shalaki Bimer Pashtu Naseri Përshëndet e Dan Abdullah Gjithashtu dhe përjen e vetën e vadë Pashtu në homëzës edhe me dhe të rohë Kam që Naseri Pashtu Sepaka për Shuraku në vetë homësën edhe pashofën e dinë madhë dhe më dhe të rotë, hongëshin. Ashtu dhe Abdullahu. Përjen e vetën e madhe speciali Gjithashtu dhe më dhe të rishë në antine që për ju në vale edhe për që në të banë homësën edhe për ka tërni për të dhe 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 e du me këtu du me këtu për qëmë Du me këtu një mamëzën Po një shua që javet Homës po kënojnë të tije E koka kokës me do sot
Ne că este potrez, at potrez na zie, at potrez na zie. Potat noi acum e, nu noi, nu noi, nu noi, nu noi, nu noi. Abanama mea volet, abanama mea volet. Faci tu să facă, extra păr cunatul în Aslin. I popărai, i popărai. E iesën, gjitha super se njëtë dhe homë, se pasotën e tine madhe, madhe fero. Ani, krasti që i rejpon. Sultanin me muratin Shalam rabjum nabjanen lëllet